Përshëndetje për Krejt. Shumë të sena po me vloga. Edhe më keni shrujt shumë për me bu vlog. Edhe ja ku jemi. Rrugës për në Zvicër, jemi në aeroport. Pa mu. Ku po dëmë në shku ti bashkë ose në parë. Unë e pa ti së fej kërkon. Unë e pa ti e të kërkon. A pi kaldojnë a qëfar emra kena na? A, jo. E kena na një nufk që e thimë një në tjetërëm, po pelojnë asë kërkon. Bardeze, kërkon të jo e dini që adëmë të onë, shtë që po ti e të amë. A me në sëni ju vetash. Jena me shkurtën edhe me do kontekt tjerë që atje, po qatë kemi mundësi rrugës, do jo prezentojmë qka jo, shemi ndërko. Hi! Hi! Hello Fashion TV! Qëta është për pak, fluturimi është gati edhe shihemi në Zvicër. A një lodh? Gjenar. Kret kam flajt. Durimi ka flajt. Pak, shkurta. Unë s'ku flajt. Shkurta s'ka flajt se le i ke lodh. E ti? Unë jo, më qëfarë. Jo, ajste shë. Që mos janë qitë një lodhë, se lodhë, lodhë i kalur me flajt. Lodhë se kalur me flajt. Kjo duke bërë foto. Unë ja u tesha, do me bërë, pas kom qa me bërë. Edhe mos harani klikoni sa ma shumë që kaj këtë video, të shkak se Engji dora ju ka pitu që ku. Ane, ane, është anë esër te, ku gjiro në atë te. Që kë gishti që do, nuk ka i ponante, është ju pulle. Bye! Ata në Olion? Nalim. Ata në Olion? Ultimat jo shpesh janë të këndshme. Na herë dhe janë të lotshme. Qa është për presim? Busin, me na që në hotel. Edhe me ra me flejt, me pushu. Se nesër kena pun. Edhe me dojt pak, edhe me kënu pak. Apo? Me bli. Me bli dhe. Me më tuk me apo të pështon pa bli. U zotin arujt, s'ko shumët. Nuk e di pse, nuk e më të ditë me unë fërën tu. Edhe shkoj po konektona të recepcioni. Edhe që ka është përsat. Shkimi njëse. Mirë më njës. Jemi që. Pak ma herët. Më njësën e kemi hungër. Edhe unë e mami që është jena të bukati. Që të ndonë, babi për në të retë poshtë. Se po dalim pak. Po vime nga marë disa të afërm që i kemi këto, si shumica që kemi të afërm që jetojnë si do mas në Zvicër. Nuk kam normali shumë i pasë, shumë ati nuk jom prom e ata. Edhe sot kemi mundësi, kemi me dollë. Sot është realisht e shtune. Prej dje është Black Friday edhe nuk e di sot kemi me mujt me blenaj sem përshka këtë
gushve së modhe që mund me okun prej njerëzve, po do ishi në rukëtimin ton, ndërko, une Polina. În zona în flagrant zbofi. Ftoft pak. Ardhëm prapë në hotel me momi, Pepina ka një kafe, më këfil, ora është 8, ora është 8, Pepina kafe më këfil, up, të dhëtë më shku më bëhoti, mas ne i vinë me në marë, më shku më bëllero, kena më kënu, dhe i lëmë përra të foli pak. Vjeq po të këtë një si. Një me, qatë vetë janë që kesh unë e tu flejtë në aeroplan, mami ma kishë pas bo, se ma vike po flejtë në aeroplan, jo vesha, jo besë s'po flejtë. Qëfar me të kësë po flejtë, jo jenë që jekno është po fjetë, jo, moj qëfar edhe e finë, e kom gjiru me ja avon me tonë që e edhe, së dështë që po firë tezja, ma pëta një firë tezën, vesh pak. Sot kemi me shku për kemi ndaj për festën e flamurit, për ndeshtën 28 nëntorit. Edhe do kemi mundu me usil skena të shta matë bukrat bashkë me kolegë, bashkë me publik. Edhepse në herë në shta nuk është e mundën me isil është akrit skena që dojna, se bashkë për ka në i moment mirë nuk e ki telefonin ofërë, se s'ka kush me të do video, po do mundoj me që satë kemi mundësi me isil atmosferën edhe të jo. Unë e veç po të bashkan gjithë në ka një arenë. Ane, hajtë si kukë vë është dhe. Shemi mas nejë. Hello! Qëta shemi të bubati. Jam pijame. Atë mishësht, flokë të kom të një ratë e një umëza. Edhe, më që kom e krim pak, me të apirat mi për mishësu. E grimin. E bëjë zakon ishtë vetë. Po marë qërpikt. Grisa lëshës që në bujnë shumë atë i grimin, normal. Edhe veç i kom vënu, po tejnë nuk i kom bu halo. Shihemi pas pak. Hello, unë e përveti u Lyva. Ta është për asistoj momit. Ta është në tirim ljumin. Edhe mami për ndryshe grimin e bën vetë, për një umza me gresën. Në mum kanë trajnu që zhvënohen qërpekt, për mami këtë pjesë nuk mundët me mësu. Ja, valla heq, asë po di. Asë nuk jam synë. E ka provu një ditë. Tha, hajde kështë që këmë në qërpekt edhe e kishë mushle pak. Së në sheke. Kështë që për jam në jone. Që kam që tu ty për me qesish. Këto ta fatura i më fëndë, kërkoj jam shpe. Qërë e shpak sinë? Jo, jo, shumë. A thullë që a ka thëtë një omëza në qëto momente? Një omëza së thëtë kërë qovesh. Ta është mësë kemë të ditë mi avënu bashkë që ta shërpek të burë në horë. A disa zorë është me nejtë me një qikë të rejë, ose me një nëse të rejë, pa më parë si shkoqë. Unë po harroj, e za vjeti kam, pesho jenë gjithë. Kjo zoja po do mushti me mu. Pesho jenë gjithë, po dhije, po ndreqet, po vishet. Edhe unë në temën, po mullonaj, dhe ma va jenë gjithë dhe mund qikë ma që do pak.
Po, skena e lip do gjona. Kështu që jo veç skena, po çdo grua besoj që ka qef më do të mirë. Tash pa mor parasysh. Stash edhe pak veshëm edhe na sheni kështu. Jem bogjyshe, jem bogjera, po kemi qef me u doktreja. Me na thon s'po di me u plak, o vallahi ke marak. Qështu është realiteti? Unë e kom knatësin në shpe, kështë mi bu punë të shpis, e mu ly, e mi ndresh lu këta të më kënu live, mami. Kështë që edhe për ju e pak. Tëra! Dhe shumë. Nuk e di pëse në hotel e kur s'ka mi aftu shumë rritë. Mi në banë në ly, në këqyrë, së në loma s'ka kur dritë. A po bre, mam? Qysh për shpër kam? Më më një o të isha me që telefon që me bu. A i ka me që të flokë për maske që po? Po, shumë mirë. A veç vetën për që? Jo, më i shumë mirë i ki. Po? Mam që so vjetë u bo që vjenë, diaspor me kënu. Pe që e monë dhe... Qeni qenë. Qeni qenë vjetë. Po, qeni qenë vjetë. Të vjetë, sa i ki bu? Qeni, a? Të sa i ki bu, 150. 150 i kom po, po po të alëzaj. Sa her që ve, në gjithë mund kam vjenë janë e njëjtë, që kam e dalë para publikot, atë kur s'pom hiqet, atë i s'pom ke qenë. Që s'pom hiqet, po... Kjo është arti. Ndjeni mirë në bëgjitha, po? Është normal që është ndjeni mirë, se do një punë, po është edhe përgjithësi, pak. Vërtet? Qarda dhe liki. Hajde, ne. Thashtë që sa vjetë, vini në diaspor me kënu. Tha që në qenë. Kërë që sa, pithu? Kjo s'ka zi vjetë, sa. Sa ka karirë? Gëzuar, vitin e ri, jo po 28 në tullë. Po presim tash. Dejt vinë me në morë. Ani lik? Qepër? Qa ko që s'ka? Po të kom hjef me momin tëm, tash edhe me ty. A të qka rrisia që Bobit ka nis mjë hek trema nga kamera. Nështë ta kur s'pesha e kështë të kamerë profesionale. Kër jem dollu në kamerë, ti ke kujdo që jo televizor. Ani, ani. Babi po më bulizon. Po bëjnë e lafa. Këngë në pasë në qytë, këtë masës të e mrapën, po me qërë së të ashtë. Po dhe? Po dhe? Bukurosha më falja, po vazhdoni. Oh, yes. Po dhe? Po, do me pasë, do me pëtëjtë. Ishtë ato bodhati unë, edhe e kam një pislarë ti. E një ta, po me pasë. Pasë më shumë krita ta, dhe që. Shpar është kjo? Kjo është? Po bloga kjo, rësina kjo. Bloga, o baba. Kjo ma e meshme, ma e meshme se për shenit. Koza vi të një gjerë bloga. Diska po po. Sa fani, Luli, I love you. Kjo banë blogat betonit, ndërtu se e ke qikën. E një gati me shku këtë neja? Ne jemi shumë gati, sot kemi, ndjerin të kemi të mave në shvete e Beluli. Kjo që e lidhaton këngën, kjo e lidhaton këngën thoshte një shëgujim. Po ishim studia thoshte, shure moj që shpak nëmë, kjo e lidhaton këngën. Edhe në kam betë kjo shprejë më shvirit, po me fjallë shprejë edhe edhe një gjimë të bukur nuk ka, shumë bukur, interesante, po sigurisht, e le daton këngën. Ka më vlerësim se kaqë? Ja. Se me bërtit, bërtet në magari. Seriosisht, unë si da nuk posha, nuk posha, nuk posha le artistë se nuk e livdo një unitetin në nërzy. Të nani stash. Në nëjë më së nëjë vajti, se që ishe vjera shmua se unë, unë e shvirit i moti, këndoj me, besojmë një i tjetërin.
koha e ka të rrëku, kështu që am pas fatin e madh ta kem një ndër perlat e mia, perlat e mia. Në karrierën time, një ndër këngët më të bukura që të them kam pas me zonjën Shyret. Kështu që Shyret, ti ke një këngë si Jo, faleminderit ti që ke zgjedhë me këto me mua. Ah, çana fe. Unë jam në Shqipëri thënë, unë jam pikolo para te. Ja. Kush ka pas këngë albane, ha? Iliri ka pas. Ilirani, po tekst. Muzikë Ilirani. Është, po e kuptova që shumë shpejt do ta bëj një këngë të re, ka dy. Ah, të kishim edhe një motor si e kënga. Si motor të asaj, si motor të asaj. Si dihet bëhet. Kismet, kismet. Do të menojmë dhe qëka të mirë të vani. Bye. Shtash për shkojnë në hotel, edhe që kërke paka shumë, shkallojnë na. Shtash paka shumë rutina jonë, kur na kemi ndamje jashtë, kalojmë shumë mirë, kënaqemi shumë bashkë me juve dhe me ndjepresim në ardhë. Po normal që është pak lodhje, momentalisht është ora 4 e mëngjesit. Po shkojmë, po pushojmë, po flejmë. Shpresoj që pak a shumë ku mujtë mi ju ofru komjet. Pak a shumë është asë që është zakonisht një thimi joni, një angazhimi joni. Shpresoj që ju ka pëlqy. Shihemi në vlogun tjetër.